Në një kohë kur lufta e Rusisë në Ukrainë vijon dhe çmimet mbeten ende të larta, shkëmbimet tregtare Shqipëri-Kosovë për 9 mujorin e parë të vitit shënojnë ulje. Sipas të dhënave nga Instituti i Statistikave, tregohet se në harkun e muajve janar-shtator, sasia e mallrave shqiptare të shitura në Kosovë ra në 510.000 ton nga 860.000 ton në po të njëjtën periudhë të një viti më parë, duke u ndalur në muajin shtator 2022. Eksportet me Kosovën ran ndjeshëm në 24.8% nga 3.7 miliard lek eksporte. Në shtator të vitit 2021, vlera ra në 2.8 miliard lek eksporte në 2022-shin, ndërsa vendet me të cilat Shqipëria ka pasur rritje më të madhe të eksporteve, në krahasim me shtatorin 2021, janë Italia 16.8%, Gjermania 110.5% dhe Maqedonia e Veriut 30.5%. Mineralet, lëndët djegëse, energjia elektrike, materialet e ndërtimit dhe ushqimet janë edhe grup mallrat që kanë njohur tkurrjen më të madhe në eksportet drejt Kosovës. Tkurrje ka pasur edhe tek importet. Sipas të dhënave nga Instituti i Statistikave, vlera e mallrave të bler nga Kosova në 9 muaj ra në 136.000 ton, nga 21.000 ton më pak se një vit më parë. Edhe në këtë aspekt importet nga Kosova renditen më të ulta, në 21.6%. Muaj shtator shënon rroni edhe tek importet nga Kosova, ku në 2021-shin janë regjistruar 1.6 miliard lek, ndërsa në 2022-shin 1.3 miliard. Vendet me të cilat Shqipëria ka pasur rritje më të mëdha të importeve në këtë muaj, në krahasim me shtator 2021, janë Italia 7.5%, Turqia 102.4% dhe Greqia 32.4%.